Tu e prit iftarin, jam habit, e kam provu supën 5 minuta para iftarit. Në realitet, harresa në gjatë aqerimit Ramazanit nuk mirët parasysh. Do më honë nëse dikosh han ose pin nga harresa, nga habia, nuk kotë keqe. Allahu Azze Gjellë thotë në Kuran, Rabbena, la tu akhidhna, innesina, au akhtana. O Zotë, mos në gjyko, mos në dëno, nëse në harrojmë, ose bëjmë gabime, dhe bëhun pa qëllim. Dhe Allahu thot, qysh thot pejgamberi, sa se në qëna kalzan, Allahu thot, këtë dua, dhe bëhun e kum pranu, do të bëj kështu, do të veproj kështu, dhe bëhun e ka pranu këtë dua për i besimtarve. Që nëse ata harrojnë, ose gabojnë pa qëllim, Allahu me u afar dhe mos me u amar parasysh. Po ashtu edhe pejgamberi, sa se në më thot, nëse dikosh harran, gjatë ditës së agjerimit, han apo pin, mos ta prish agjerimin, për arsye se atë person e ka ushqy dhe i ka dhënë me pi Allahu. Për faktikisht është një lloj sadake prej Allahut, një lloj dhurate prej Zotit për këtë person i cili ka harru. Andaj nëse harron qoftë pak para iftarit, qoftë gjatë ditës, qoftë mëngjes, qoftë pas syfyrit, kurdo që harron njeri, agjerimi i tij është i sakt, nuk ka nevojë as me prish, as me kompenzu, as asgjë, vetëm e vazhdon agjerimin dhe nuk ka për të asnjë problem inshallah. Allah e di më së miri.